Unë do përpiqem të bëj shumë të kuptoshme për publikun dhe do t'jap argumentat se përse vendimi për Ervin Salianin nuk më bind. Nuk më bind për disa arsye. Do të kthehem pas në kohë në vitin 2018 kur edhe u bë denoncimi publik, nëse ju e mbani mend. Në vitin 2018, në selin e Partisë Demokratike, doli zoti Saliani bashkë me zyrtarë të tjerë të Partisë Demokratike dhe bëri një denoncim publik, ku shfaqi një audio përgjim, në atë kohë në audio përgjim rezultonte të ishte një person i cili ishte identifikuar në audio përgjim si bashkëpunëtori X, dhe një person tjetër i cili pretendohej se ishte vllai i ministrit të brendshëm të kohës, zotit Fatmir Gjafa. Bëj fjalë për shtetasin Geron ose alias Agron Gjafën. Nëse ju mbahet mend, ende pa e mbaruar Partia Demokratike deklaratën e saj ditën e dytë apo të tretë, policia e shtetit kishte arritur të identifikonte dhe nxori në publik emrin e bashkëpunëtorit ose dëshmitarit X, quajeni si të doni, që ishte Albert Veliu i njohur me Novkën Babale, një i njohur i vjetër i Geron Gjafës e para. Ky person u shoqërua në polici, familja e tij u shoqërua në polici, Geron Gjafa në atë kohë, nëse ju kujtohet, brenda natës u ngjit në avion dhe shkoi në drejtim të Italisë. Minimalisht, po të kishte shtet në atë kohë dhe po të kishte prokurori, gjëja e parë që duhet të bënte ishte pikërisht kjo. A kishte dikush nga zyrtarët e lartë përfshirë dhe vetë zotin Gjafaj, pra ministrin e brendshëm, shpërdorim detyre për derisa lejoj vllajin e tij të largohej jashtë vendit, kur vllai i tij dyshohej që mund të ishte potencialisht i përfshirë në një veprimtari kriminale? Kjo nuk ndodhi, e para. E dyta, ajo çfarë ishte më skandal ishte pikërisht fakti. Geron Gjafaj shkoi depozitoi një kallëzim penal në prokurorinë e Tiranës dhe normalisht zëri i tij, pra për të bërë krahasimin e zërit në audio përgjim me zërin e personit që dyshohej ose akuzohej nga Ervin Saliani dhe Partia Demokratike, sepse besoi zoti Saliani ka qenë si përfaqësues i Partisë Demokratike, u largua. Pra praktikisht sot qytetar shqiptar dhe unë vetë personalisht nuk e di se me çfarë është bërë krahasimi i zërit. Nëse ju kujtohet, brenda 48 orëve të para, kryeministri i vendit doli dhe foli për një akt ekspertizë të kryer nga një laborator i huaj, një laborator privat sipas tij, sepse nëse ju kujtohet, Italia nuk pranoi ta kryente në rrugë shtetërore dhe zyrtare këtë akt ekspertim, po u gjet një laborator privat në Britaninë e Madhe, se mendoj që këtu është gjithë thelbi preq. Pra, jo, kjo s'ka lidhje me kësaj aktin e prokurorisë, akti i prokurorisë është bërë shumë vonë. Patjetër, patjetër. Po pra po. Po pra po. Po ndaj po them që ai e shpalli praktikisht. Po do se ne do jemi, ja, të lëm pak. Praktikisht e shpalli këtë gjë. Tjetra, kur doli dhe u shfaq në skenë Fredi Alizoti, avokat, se ju e keni parë si avokat, unë e kam parë si gazetare. Nëse ju kujtohet, gjithë zinxhiri drejtues i policisë së shtetit vinte për vërdall pas Fredi Alizotit. Ku do të të çojmë? Më sillni lek, dua të shkoj në Tiranë, dua të bëj këtë. Pra kjo pjesë, se si Fredi Alizoti hyri në lojë, se çfarë ju premtua etj. Me radhë, kjo gjë nuk u sqarua asnjëherë. Tani prokuroria aty thotë që Fredi Alizoti, unë nuk dua fare të hyj ta diskutoj, sepse gjithë persona të cilët ja do ta mbylli, gjithë persona të cilët shkojnë dhe pendohen janë persona që kanë cene. Atë që ka një nen, ati që i ofrohet para për dëshmi, dënohet ai që i ofron paratë. Patjetër, ndaj po them që këta drejtorët e policisë, se nuk më bind pra. Dhe çfarë ndodhi? Më e rënda zoti Beçi e di kush është. Në këtë histori unë s'dua të shfaqsoj fare Ervin Salianin, ëh. Ervin Saliani mund të ketë patur dieni, po mua gjykata nuk më ka lënë të kuptoj se çfarë ka ndodhur në rastin konkret. Pra, unë sot, pas kaq vitesh, ai audio përgjim vërtet mund të jetë mes Fredi Alizotit dhe Babales. Problemi është që ndërhyrja e dhunshme e policisë, mënyra se si u sollën autoritetet shtetërore, mënyra se si zoti Gjafaj, në atë kohë ministri i brendshëm ose e mbani mend, unë e kam thënë publikisht në atë kohë, po i rikthehem sot. Për mua personalisht integriteti i tij u rrëzua që në momentin që lejoi vllain të dorëzohej. Pra për të mbajtur karrikën e ministrit të brendshëm, qëndroi aty. Pra të kthehemi pas në kohë. Nëse Ervin Saliani e ka kryer këtë vepër penale, le të më bindi drejtësia dhe të shkoj të kryej burgun, as më intereson fare në fund kjo gjë. Dhe gjitha këto ylli ka dhe një problem tjetër. Dëgjoj. Në zyrën e drejtuesit të prokurorisë për krime të rënda në atë kohë kanë vajtur dy oficerë të shërbimit informativ shtetëror. Dhe Babalja ose Albert Veliu është pajisur me një pult makine për të bërë edhe regjistrimin ose përgjimin e vllajt të ministrit të brendshëm të kohës. Tani unë nuk e di çfarë ka bërë as prokuroria, as shteti dhe as askush tjetër, por askush nuk e tha se cili ishte roli i shërbimit informativ në këtë histori. Çfarë bëri prokuroria për krime të rënda në atë kohë? Pra, në qoftë se do të ishin kryer të gjitha procedurat ligjore
mbase do të ishim përpara një situate tjetër. Tani është e vërtetë që zoti Saliani nuk ka bërë kallëzim penal. Prokuroria dhe gjykata përdorin termin e kallëzimit publik dhe këtë kallëzim publik ata kapin pjesën e dytë të nenit 305 për ta bërë të kuptueshëm për opinionin publik sepse avokatët e lexuan vetëm juridikisht, po me fjalë të thjeshta ata thonë që zoti Saliani përmes kontakteve që ka patur me Albert Veliun, Babalen dhe me gazetarin Oldashi ka bashkëpunuar me ta për krimin e provave të rreme me qëllim që të bëhen ndjekje penale dhe kjo ndjekje penale sipas tyre duhet të dëmtonte, pra kishte qëllim të dëmtonte imazhin e ministrit të brendshëm të kohës, imazhin e Agronxhafës. Po, të Agronxhafës. Agronxhafës. Tani ka një imazh nga Agronxhafës, ndërkohë që ishte personi dënuar si trafikant droge dhe më pas ai kreu dënimin. Po, i cënuan imazh. Jo, po i ngatrojmë dy momente ylli, që Agronxhafa është i dënuar për trafik ndërkombëtar lëndësh narkotike, për grup kriminal dhe trafik droge, ky është një fakt i njohur botërisht. Po. Pra nuk po gjykojmë këtë gjë, që Agronxhafa është i dënuar nga italianët dhe që ka qëndruar i lirë për një kohë të gjatë dhe kjo fal mbështetjes politike. Ky është haptazi, nuk ka nevojë ta thot askush, ky është fakt. Pra në momentin që u bë denoncimi në Partinë Demokratike, Agronxhafa u largua. Stop. Ajo çfarë të lutem, se jemi, po jemi këtu ne bashk. Preçi ti, po se jo, po do ta them këtë fjalë sepse kjo lidhet fiks me. Po një fjalim the po the te avokatët. Domethën prokuroria thot që nuk merremi fare me pjesën e Italisë, thot Ervin Saliani thot ka krijuar prova të rreme brenda vendit për të rënduar pozicion e Agron që të bëhet ndjekje penale. Që të bëhet ndjekje penale. Kur është bërë ndjekje penale? Tani gjithë problemi, gjithë problemi është i tillë. Po, autoritetet duhet të na tregojnë rolin konkret të Ervin Salianit. Nëse ka premtuar para, Ervin Saliani nuk mund të jetë për kallëzim të rrem. Duhet të shkojë për korrupsion apo jo? Po. Nëse Ervin Saliani ka vajtur dhe ka përdorur celularin e vet për të regjistruar, duhet i rëndohet pozita. Pra këtë gjë, mua si gazetare, personalisht, edhe pse nuk kam ndonjë simpati për Ervin Salianin si politikan, dhe ai ka karrierën e vetë, mua s'mi intereson ajo. Qartë, qartë. Nga ana tjetër, konstatoj që gjykata, mua personalisht, nuk më ka bindur mënyrën se si e ka zhvilluar gjithë procesin, dhe fundit fare që avokati duhet ta kishte thënë edhe vetë. Dhe po ti thënë të fundit kemi bisedë më vonë, për të fundit dhe të para fundit. Shiko, unë dua... Zoti Brau, çfarë shkelish keni vënë re ju në procesin ndaj Ervin Salianit? Qartë, thjesht. Atëherë, e para, në janë rrëzuar kërkesat për thritje dëshmitarësh, duke filluar nga Rama, që ishte i pari që tha kam akt ekspertimi privat, që tha brenda 3 ditëve kam gjetur aktorin. Që në të dy vendet, në Itali dhe në Angli nuk u bë. Jo, bë, në Itali përfundimi... nuk u bë. Në Angli thanë zëri është ngjashëm. Zëri mes personazhit që është në audiopërgjim. Pra nuk kemi një identifikim. Pra nuk ka asnjë akt ekspertimi zyrtar.